Gratë e moshës 40 deri në 60 vjeç mbeten pak të preferuara në tregun e punës, qoftë në sektorin privat apo atë shtetëror, duke bërë që hendeku i diskriminimit në aspektin social dhe ekonomik të rritet ndaj kësaj kategorie. Krahas dëshirës për të punuar, gratë të cilat jetojnë në zonat rurale të Durrësit tregojnë se e kanë mjaft të vështirë të punësohen për shkak të moshës së tyre. Jeta jonë është shumë e vështirë se bajnojmë në zonat rurale, jena të gjithë pa punë, jam vetë 5 në shtëpi. Kërkojmë punë, moshën që kena nuk na afron kush punë, se dun vajza të reja, nuk dun moshën nga 50 vjeç e sipër. Për fëmijët i kena pa punë, kërkojmë, dyert nuk e hapin, janë çuna 3, ngelen më tepër në për rrugë, se s'kan ku shkojmë, janë përplas kushe disa herë në përzyrat e punës, jam regjistru ke zyra punës fëmijët e ashtu, asnjë lloj përgjigje s'kam marrë nga asnjë lloj njeri jo. Sot për momentin jam veti 5, të gjithë janë pa punë. Pesë kalamaj i kam në shkollë, abonet thojnë nuk ka vetëm zirë në tana në ndurë. Unë me dhejmë të i fitu 300 lek, me adhon njoj për shkollë, 100 njoj për distim, 5 kalamaj në shkollë, tonë pa punësi jam. Tonë lypi lek. Ju në familje? Asë kërkosh, vetëm vetë punoj të plehrat. Unë familja im është 7 vetë. Na me njëri punë, se i dunë më vajzat reja, burin e kam të smurë, kam një qunë punon lavash 2-3 lek më shumë smerë, nusja pa punë, edhe vetë ku të gjejmë, na përbuzim, s'na marim punë, se dunë goca të reja, dunë mosha të reja. Kam kërku punë të zyra e punë, sot nuk ka punë fare. Po nuk ka për juve? Sot nuk kemi punë, që të bëjmë, qunin e kam në shkollë të madhin, e kam në gjimnazë në vitë funit, qunin tjetër e kam në klasë 7, asë njëri nuk punën burim, im këtë si janë këtë, ka një pensionë 70.000 lekë dhe që të mledhin i hekuar një kolaqa, një kadeti, s'ka tjetër punë. Krahas mungesës së punësimit, këto familje në nevoj nuk përfitojnë as ndihmë sociale nga ana e bashkisë së Durrësit, ndonëse kriteret e parashikuara me ligji plotësojnë. Ndihmën ekonomike se përfitoj se u rritëm fëmijë mbi 18 vjeç edhe nuk na japim atë ndihmë ekonomike, po ka një, sidomos në zonat rurale, nuk vet dorë shteti as me vend, edhe sot e saj dite, qa është ajo zona të lagja jonë, kanë dalë të manë si mes jetë, zinë me gazane, se nuk kanë asë me pagu ujë, asë dritat, edhe shumë veta i bajnë ujtin sot e kësaj dite më krase, nuk ka lek me pagu ujtin, sa shumë i shtrejt, 110 lek është, 110.000 lek është kontrata ujtin. Asi në nëjmë sociale, asi zhonë nuk kam. Vetëm kam rëbë të zhonë, asi zhonë shkoj e pojë nëjë, punoj 2.000 lek, i jau nëpë fëmive për në shkollë. Bukën e falë zoti, vishë me shatë falin zoti. Me punë u pritë të bukë, thotë me mori, thë smilë, edhe me shu fëmi në shkollë. Jo nuk përfitoj ndime ekonomike, se jemi të ardhur këtu edhe nuk na japin. Me zorë na japin një qeftikat, me zorë çdo gjë. Punësimi i grave në moshë në sektorin privat është mjaft i vështirë, pasi kandidatet më potenciale mbeten moshat e reja, nga 20 deri në 35 vjeç. Të dhënat e nxjerra nga zyra rajonale e punësimit në Durrës tregojnë një rënje të dukshme të grave në moshë të punësuara në sektorin privat. Kjo për shkak se bizneset private që aplikojnë për vendet e lira pune pranë këtij institucioni, krahas kritereve kualifikuese, kërkojnë të punësojnë femra në moshë të re.